Riesco. Ciao Mackie, që që na, kërë në konë greve në madhe me lidhë pak, no? Ush detyru atëherë kytori i qeveris të Shjugoslavis, Po flisni si për të po të shuvari, natën. me ardhë natën, njëri maj madhe i 22 milion banorëve, në atë kohë, edhe hecë së konë shqiptar, u që ardhë, për hirtë minaturve, ardhë e i ka po, nështë a hecë në ka doshtë, mirë po ardhë, në ka po. Kurse njerës të tërësët, të jodhon vretje pe i komunës Mitrovicës, edhe në qender, edhe funksionarëve tjerë, e deputetve të Mitrovicës që janë zgjedhën, që ja kanë adhon na vetë votën, asë një nuk u që më ardhë mënyrë humanitare, pa morë pasi usha kemë drejt, asë kemë na, që i plësisht kemë, po mënyrë humanitare me ardhë dhe me unë për shkak të shnetës juve dhe për shkak të autoritetit që i keni jena ardhë, veç moralisht me ju po dhe me ju, po asë pe i komune, asë pe i qendre, asë kryeshefi që, asë që ardhë pyetje me ardhë. As kush prej menaxhmentit, nëse ju vetë Enis Abdurrahmani s'ka ardhur me ju vizitu poshtë. Ja, Enis Abdurrahmani është që 2 vjetë ushtruz Kryeshef, detyre, po. ushtruz detyre i kryeshefit. Kena pos greva, protesta, punojnë anam kushte jashtëzakonisht ekstreme, kështë i mujnë me thonë, nashta në Evropë kushte ma shtira në dëvena, nëse në minje Trepqës nuk ka, që 2 vjetë e me rrugën për Trepqë, ajë kur një jetë minje nuk o i marë me po që shpunojmë na. 2 vjetë nuk o konë kur. Këta vinë këfori, për 3 mujë, generali këforit, me uniform, me armatim, e vjen për 3 mujë në rruhen, për 3 mujë vjen, thëtë, unë përshkej për shumë në atërët ku përpunojnë, vjen unë miko, vjen studenta, vjen për të naonve, për fakulteti, mirë, po kë nuk ka qenë korë. Gjdo grevë që këna bunë, nuk ka qenë korë. Do më thonë, nuk di une, qysh nuk njën vetën keqë, me marë rrugën për shtynë me naturve, edhe mas mëra me mësme mos më orë me nga vizitu. Një Dhe prej më këtu e ndihë gjitha. Po, një prej kërkesave të juja është edhe shkarkimi i ti nga pozita e ushtruesit të tyre kryeshefit. Këtu pse? Pa knaqësi, si të më ledhen, shtuhën edhe numri kërkesave. Nëherë ka qenë kërkesa me në dhonë kuhën me këtë rrugën, pagën, me kuhë. Me natur e vjen me kuhën punë, në 7 ora vjen, në ora 3 den, e krymë punën, e veshtë robat, e punës, shkën punë, e krymë punën, i ka bikqyësat, inxinjerat që e kontrolojnë, e krymë punën me sukses. Kur të vjenë funi mujtë, ajë pagën nuk e merë. Ajë nuk është fajtuar, dhe më honë, ajë nuk ka me menu për pagë, po duhet me menu veç është me punu. Për pagë duhet me menu menageri, ajë vetë është menageri, për që ata e ka amnin me menagju, dhe më thonë, ajë duhet me menu. Mirë po kur po vjenë funi, pagën nuk ka. Këta janë 90% punëtorëve Trepqës janë në kredi. Janë gjenerata e re që ka mundu me bo diçka me kredisat, veç me kredis mund bon. Ja ka ble nëj banes ose ka maru nëj shpi ose diçka, rrugën gjysën e pagës përmi gjysën e kanë kredi. Kanë familje, janë familjarë që e fëmin i kanë qëtash, mas shumë të janë të nevojshme mjetët qëtash, se i kanë fëmin e vogël, duhet mjetët e gjenike, është qemë, gjitha këtu ju duhen, matë kua me fështira është qëtash. Mirë pa e ta qëtë me 2 rata, me 3 rata ta qëtë pogën. Poga mas shumë të 5-5-tit dhe i me 10-tit. Edhe ashtu i kanë lënë për shkak. Deri sot ju keni qenë pa gjysmën e pagës. Pa gjysmën, jo, po ma shumë se gjysmën. Dhe më vishë 45% e ka qitë, 55% nuk e ka qitë. Sa është mesatarja e pagës? Po mesatarja është diko 700 euro, në Trepqë. Qa nuk është reale, në tuka dhe mbi tuka, duhet me konë dalimi. Qysh është tere, drita, dalim, 100% duhet me konë edhe paga. Dhe më honë, nuk është reale poga, se që tu poga, nështë a i ko, nështë a po thomë këtëvish, nëj kuzhinjerë, ose nëj këtu shërbimet publike, dikush e ko nështë a qatë pogë, a minaturin qatë u kusht e ko qatë pogë, dëmonë nuk është reale. Mirë po qatë u poga, që qiten nëse me 2 rota, ose me 3 rota. Këtyne bankat për i sankcionujnë, edhe tash është ardhë mujtë tjetër. Na duhet me, kjo duhet me menu për pogën e mujtë të tëri, e shtaturit. Se na alot shtaturit, tek dje ka qitë, ose sot, s'po di kur e ka qitë, sot, e tash nuk di që a dërë me menu kjo për komplet pogën e të tërit. Dhe më thonë, këtë është keshë mirajim. Këtë nashta dikush me ndërë që jo politë. Po, prej kur është në detyr, Abdurrahmani, prej kur e ushtrën këtë posta, këni posta,